Shkrujt emrin tuj në Youtube, nëse shkruj familja Lusha në Youtube, më del ti si rapper, më del jutat të dhanë deklarata në për salla zyzesh. Do më thonë, nuk është se njof në herë për burrat mija. Unë që se shkruj emrin, unë familjen ty nuk ta shaj kur pa hinë dhe për zgjallet. Edhe si kur të kemi tu në qiment të të shkel, po supozojmë, pa shahet vëtë babë nanën s'ta shaj, as familjen. Kur, edhe me të pas në kom të të shkel, ti e kush më ka sha në TikTok, gjithmonë kanë qenë minimi, mbi 1000 km distancë. Asë një herë ma pak, 1000 km distancë. Me sha 1000 km distancë është ulje. Për ty, jo për mu. Qysh se fillova problemet me ty, në datën 16.4.2026, kontroll, në mëngjes, gjok jam unë, që gjok, okej. Kontroll në mëngjes, pshtova. Po me datën 16.4.2026, të më thonë që këtu ishe dhe orë, apo? E se pas kanë shkrujt orën këtu. E se pas kanë shkrujt orën këtu. Po nëse këtu kontrolli rezulton viz, asisen. Pshtova i prej teje. Po me datën 16.4.2026 në orën 4:50 minuta, kur folëm zhpar, prap ke shkrujt këtu të burgu edhe më gjehet një smartphone link për vëllët poshtë raftit në gjermanisht. Po në njëjtën ditë, dy kontrole, shifi mirë, këtu rezulton pastër. Po në njëjtën ditë, 2 orë mrapa, një plasë edhe më zonë telefonin. Gjë tani. Gjë të. Si të thash edhe herë. Mos më ke dëmtu se 2000 euro telefon ap ke rënë. Por kur e rënë herën e parë nuk ma zonën. Kështu që Zoti dhe pa ta qu një dhomë tjetër. Mura mrapa të shkrujt prap me ta, u habit, qne kry pas ka prap telefonin, e ka marrë prap. Dy herë mrena dite, 6 orë kontroll. S'ka ndodhur në historinë e burgjeve. Po kur e ke hasmin spion ndodh kjo. Se tash edhe herë nuk habitem, për spion se kam ditë, po tash e mora vesh. Nuk habitem për ty që je spion, thash edhe herë se që shkruj familja Lusha, më del ti, edhe më del jutat të lon intervista e konferenca në për e deklarata në përgjigje. Si krah dëshmitar. Në fakt, nuk kanë vështirë me kuptu si e spion. Në qoftë se unë e du me vra filanin, unë me shokun e ngush flas. O shok, e kam do mene me vra filanin. Jo, s'ka 3-4 ditë që ke dhënë deklarata janë marrë 100.000 euro ka parë në Shkodër, që do vrahet filani. Po kjo nuk ka spion vllek? Që se ti del e thu që kam një informacion që filani ka për të vrarë se filani ka marrë 100 kë në Shkodër. Tani.